kur marrim një frut pyllit, një manafer, një drethës, një mjedër, një çfarë do, dhe e shion, dhe çon në mendje atë që ke blen market, të duket si silikon. Pra, në rastin kur është sfungjer. Po, kur është se kur është prodhuar mirë. Pastaj kur kjo ka në përmbajtjen e vet, edhe ndonjë kimikat shtesë ndonjë gjë, pastaj është nata me ditë. Zë si e bën që të rish bio? Shiko, un kam e ketë vështir? Jo aq, un kam qirë nga viti 98, dhe sot kam punu me programet huja. Dhe kjo më ka lanë mundësin me shku në për fshatra, shumë të thella, në gjithë Shqiprin. Dhe kjo më ka lanë mundësin që kam kontakte me prodhuesit atje. Dhe sot e ruaj prap, ose shkoj përsëri me punë, ose e enkas dhe i marr këto gjëra. Dhe jemi këtë parimin. Çfarë do të sillesh herën tjetër? Çfarë është e sezonit? Çfarë të kërkoni? Çfarë të kërkoni sezonit? Tani për shembull kemi me çanca shtyr goxha, kemi kërpulla të stinës, që janë të jashtëzakonshme. Kërpulla të stinës. Janë këto të rritura në natyrë dhe janë jashtëzakonisht mirë. Edhe ato janë në listë. Natyrisht, thash janë të prirura kërpullat, për shembull, në të gjithë Europën, ose në prendim përfshirë Amerikën, është produkti që analizohet më shpesht kur është në ruajtje. Është më delikate, si të thuash. Por kur e marrim natyrë, kjo ndron puna. Unë e di që Shqipëria ka kërpulla shumë të mira në zonat malore, që edhe kemi që nga me famë që nga Puka, po kemi edhe në Alpe ku do, kemi edhe në Basana. Kjo se Puk janë. Jo vetëm aq. Po e ke të reguar vetë të detaj. Lërë të duket. Jo vetëm aq. Jo, është vërtet e kam të gjuhë, unë e kam ditur, vonë e kam marrë vesh. Pjesa Pukës e Fushashit ka ndërtuar edhe rjetet të mbledhjes, janë bërë shumë njerës që i njofin, sepse ne kemi, për fat kemi edhe pedagog, kemi edhe nutricionist që nuk e din me dalun natyrë, por ata janë specializuar, ata kanë një shkollë normale, por din kërpullat e njofin mirë.